Territori shqiptar për ditën e Enjte parashikohet të përshkohet nga një moti I qëndrueshëm, me dia dhe vranësira kalimtare që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Erë do të frime një shpejtësi mesatare e 1.8 metër për sekundë në drejtimin verjor, që do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 7 deri në 13 gradë Celsius. Kukës, 0 deri në 3 gradë. Peshkopi, 5 deri në 7 gradë. Tiranë, 3 deri në 13 gradë. Durrës, 10 deri në 13 gradë. Kavaj, 11 deri në 13 gradë. Elbasan, 6 deri në 12 gradë. Berat, 6 deri në 11 gradë. Korçë, 0 deri në 5 gradë. Vlorë, 9 deri në 13 gradë. Gjirokastër, 4 deri në 11 gradë. Sarand, 6 deri në 12 gradë Celsius.